Kryepeshkopi i Kishës Ortodokse Autoqefale Shqiptare, Anastas Janullatos, ka marrë shtetësinë shqiptare. Dekreti është firmosur nga Presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili ka vlerësuar kontributin e dhënë në rimëkëmbjen dhe ngritjen e objekteve të besimit ortodoks, në ringjalljen, kultivimin dhe ruajtjen e traditës shumë shekullore të besimit ortodoks në Shqipëri dhe në ndërtimin e veprave në fushën e arsimit, shëndetësisë, mirëqenies sociale, zhvillimit rural, kulturës dhe mjedisit në vendin tonë. Ky lajm është mirëpritur nga besimtarët ortodoks dursak, të cilët jo vetëm e përshëndesin këtë vendim, por e quajnë të vonuar atë. Mu më duket i drejtë, derisi ka kaq vite Shqipëri mbi 23-25 vjet, nuk kujtohet, mu më duket i drejtë. Derisi jeton dhe punon pranë kishës shqiptare, mu më duket vendim i drejtë. Më e mira që ishte bërë në të tëra vitet. Ai ishte një njeri ëngjël që e ka ndihmuar Shqipërinë të gjitha fetë, jo vetëm kristiane, po të gjitha fetë. Ishte një njeri ëngjël, nuk di më tjetër. Jashtëzakonisht i vonuar, ka 25 vjet që shërben kishave të Shqipërisë, të gjithëve pa përjashtim i ngriti nga mosqenia në të qermë, shifi sa të bukur janë kishat tona. Edhe tashim më në fund që ai ka një mosh të thyrë, 70 sa vjeç, më në fund i dhanë shtetësinë shqiptare, ja kanë dhanë gjithëve, s'ka met njëri. Sa erdhi futbollisti shqiptar, sa erdhi tjetër shqiptar, Janullatosin e lanë për në fund. Megjithatë ne jemi shumë të kënaqur që më në fund u plotësua dëshira e Zotit. Hirësia e tij, kryepeshkopi Janullatos ka deklaruar se ka kërkuar marrjen e shtetësisë shqiptare që prej 25 vitesh kur mbërriti në Shqipëri në krye të Kishës Ortodokse, por ajo i është refuzuar nga presidentët e mëparshëm. Në meshën për Krishtlindjen, ai ka falendëruar presidentin për vendimin dhe e ka krahasuar me verën, e cila sa më shumë vjetërohet, aq më shumë vlera merr.